Përplasje fort publike dhe institucionale mes kryeministrit Rama dhe ministrit teknik të PD-s Gazmend Bardhi. Ministri i Drejtësisë nuk pranon dorëheqjen e 11 drejtorëve të hipotekave, të cilët janë bindur kërkesës së kryeministrit Rama për të dhënë dorëheqjen. Nga 35 të tillë, vetëm 11 kanë depozituar pranë ministrit dorëheqjen dhe ata janë krerët e ZRPP-ve të Tiranës, Vlorës, Kuksit, Dibrës, Elbasanit, Tropojës, Hasit, Matit, Kuçovës, Bulqizës, Lezhës dhe Kurbinit. Ministri Teknik i Drejtësisë ka marrë një vendim të ndërmjetëm për pezullimin e procedurës së dorëheqjes, deri në përfundim të një hetimi të plot administrativ mbi veprimtarinë e tyre gjatë 6 muajve të fundit. Ministri thotë se dorëheqjet vijnë pas konstatimit publik të kryeministrit se këta funksionar publik kanë shkelur në mënyrë flagrante të drejtat e qytetarëve, duke konsumuar një tallje kolektive dhe individuale me njerëzit. Për këtë qëllim, ministri Bardhi ka urdhëruar zyrën qendrore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme që në mbikëqyrjen e inspektorëve të Ministrisë së Drejtësisë të ngrenë 3 grupe pune me qëllim inspektimin e punës së regjistruese përkatës. Afati i ushtrimit të kontrollit është 10 ditë dhe paraprakisht ministri i Drejtësisë ka urdhëruar pezullimin nga detyrat e regjistruese përkatës deri në përfundimin e hetimit administrativ. Në përfundim të hetimit, në varësi të vlerësimit nëse pretendimet e kryeministrit për shkelje nga ana e drejtorëve të hipotekave qëndrojnë ose jo, ministri do të vendosë nëse do të pranojë apo jo dorëheqjet e depozituara nga krerët e zyrave të regjistrimit. Njëkohësisht, ministri Bardhi paralajmëron çdo punonjës të ZRPP-s të bëjë kujdes në ushtrimin e detyrës dhe të veprojë me përgjegjshmëri në zbatimin e ligjit dhe respektimin e drejtave të qytetarëve, përndryshe do të përballen pasi diskutime pasojat.